Don të shpëtojë të dalë nga burgu, ka thënë edhe shteti që ishte i shmendur. Jo, të lutem, po çfarë tha gjykata sot? Çfarë tha gjykata? Të lutem, të lutem, nëse merrni në mbrojtje një kriminal, nëse merrni në mbrojtje një kriminal, kjo është paturpsi. Kjo është paturpsi, nuk merret në mbrojtje një kriminal. Ju lutem, ka parime, ka moral, ka moral, të lutem. Ju po merrni në mbrojtje një kriminal. Dhe nuk me, ai që merë mbrojtin një kriminel, ai bëhet pal me kriminelin. Dhe kjo më jep të kuptoj, që shteti dhe media që janë pa anti, e kanë ditur se që do të ndodhë dhe kanë bërë skenarë se si do të përgjigjen. Se vetëm 20 minuta mbas ngjarjes, ka filluar propaganda e shtetit se çfar ishte personi që... Ju lutëm, bëhuni pak më serios më burrë. Bëhuni pak më serios, bëhuni pak më... Edhe pak më human. Pak, edhe pak më human. Si merret ana e kriminelve, si merret? Ja, ja një sekond, një sekond. Ju lutëm, është jashtë logjike. E ke kohën. Dëshira ime për me qëndru profesional dhe mu marrë me... Po se është profesionalizëm, e ama ati, tha që është i qmendur djali. Po qëfar do thot ajo? Do thot dënojeni. Ja, vetë një sekund, zoti Bytyqi, ja ju lutëm, logika... Zoti Bytyqi, që të ta gjëndë e mendimin e jurinit, po se cili ka mendimin e vetë, lutëm. Mirë, po, është në mendim në mbrojtë të një kriminelli. Ja, një sekund. Nuk mund në mbrojtë kriminelli në studio televizive. Dakor, se kjo është absurde. Kjo është absurde. Në studio, lirim, mos e ndëpysh, një lutëm. Po, ai normalisht që do të dënohet, sepse ka bërë një akt agresiv, pra ka sulmu një person tjetër, normalisht që do të dënohet. Kush e merr atë në mbrojtje? Atë as nëna vet nuk e mori në mbrojtje. Hiç atë, une po them që mendoj se duhet të merrim me versionet zyrtare dhe jo me spekulime të cilat vijnë nga gjyrime politike. Nëse ke më shumë vullnet të merresh me konspiracion, se sa me gjërat faktike të cilat ekzistojnë, kjo ka logjikë më vëllai. Mos i beso. Mos i beso, nuk po them se duhet të besojmë. Po? Gjithsesi, unë e krejtë qëfar po them është, se ne si gazetarë, se pastaj politikanët e kam punën e tyre, ne si gazetarë duhet të hulumtojmë, dhe nëse gjejmë ne se ka pasur një ndërlidhje politike të rastit, normalisht duhet të raportojmë, të zmadhojmë e të themi. Mirë po, neve si gazetarë nuk në atakon, të presupozojmë se cili ka qenë motivi prapa aktit, e të mos merrem me aktin. Aktualisht, të lutem shumë, se edhe po të deformon. Unë asë nuk u mora me a duhet dënohet. Normalisht, kush është ai çmendur që beson se nuk duhet dënohet, dikur që e selmon në person tjetër. Ti po merr një justifikim se është i çmendur më burr. Ti the që kur thot nëna vet që është i çmendur, do të thotë që është i çmendur. Po nuk bën kështu, nuk shkon, është jashtë logjike. S'ka logjikë. Nuk ka logjikë. Po para mendani logjikën tjetër. Hajde ta lëm edhe versionin zyrtar që ja për të, edhe ato çfarë thonë ata. Versioni zyrtar i gjykatës ishte sot që është normal. Është krejtësisht politikisht. Okej, pra i besojmë zotrin Berishës, i cili nuk ka asnjë fakt, mirë po ka supozime se ka ndodhur ashtu. Po që, kush përfiton këtu? Pra, në, ju thashtë njerë, në kriminologji, gjithmonë bëhet një pyqe. Kush përfitoj? Do me thënë, nëse përfitim për pushtetin, për supozojmë, ashtu si që po akuzon Berisha, nëse përfitim destabilizimi Shqipëris në ditën kur supozojmë se gjithë shka duhet shkoj perfekt, që Shqipëria të dëshmojt si partner, ashtu edhe si që është zhjetë nga Bashkimi Evropian, atëherë unë e thjesht nuk e kuptoj këtë logikë. Jo, unë ta them se...